Mi mbroma qytetar të rrugës së shpresës. Përshëndetje. Përshëndetje i nderuar profesor Sali Berisha. Berisha! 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 Unë jam doktoresh Edgira Arizje. Unë jam përfaqësuese në Këshillin Bashkiak me opozitën në qytetin e Durrësit. Jam mjeke për 27 vitesh në spitalin e Durrësit. Si dursake, unë nuk mund të ri pa ridenoncuar edhe njëherë ato që është thënë gjatë gjithë këtyre ditëve nga lideri demokrat, por dhe nga shumë opozitar të tjerë. Nuk mund të ri pa denoncuar trafikun e mbetjeve nga porti i Durrësit. Trafik i cili prej vitesh bëhet në neglizhencën vrastare të pushtetit. Pluri dhe hiri toksik i shpërndar aty ka ilmuar prej vitesh gjithë zonën përreth, punëtorët që punojnë në port, por dhe gjithë qytetarët e Durrësit që jetojnë atë zonë. Dhe kjo ka ndodhur në neglizhencën vrastare të pushtetit, pasi porti drejtohet është një strategjike në kontrollin e shtetit. Këto mbetje toksike, edhe sot që ne flasim, një pjesë e tyre janë akoma në kanalat e portit të hedhura rifugjo. Ky plur nuk është vetëm. Këti i bashkëngjitet në Durrës pluri betonit, i cili ka betonizuar rrënçën qytetin bregdetar 3000 vjeçar, beton që fillon që nga Belira e famshme, e cila si ajo rrjeta e Penelopës çdo ditë gllaboron paratë e dursakëve dhe shpërndan atë tymin e prurit betonit, i shtohet era e plerave, të cilat edhe në kulmin e sezonit gjysmat e tyre dërshin në trotuar, edhe pse një pjesë e madhe e buxhetit të bashkisë së Durrësit shkon për të çuar plerat në Tiranë tek një incinerator i cili nuk ekziston. Durrësi, kjo port e Adriatikut, nga ku duhet vinë turistët edhe investimet për qytetin, është kthyer fatkeqësisht në një port të hijes së të rive. Po largohen të rit, po largohen fëmijët tan. Çdo ditë dëgjoja në fakultet, në Universitetin e Shkencave Mjekësore, studentët e mi që thonë, do largohemi, këtu nuk ka shpresë, sepse është vrarë shpresa për to, sepse ata nuk gjejnë shanse të barabarta për ndërtuar karrierën dhe jetën e tyre në këtë vend. Si mjeke dhe përfaqësuese e zgjedhur nga kolegët e mi në Durrës për urdhin e mjekut, unë nuk mund të ri pa denoncuar skandalin që po bëhet me ndryshimin për kodin edhe ligjin mbi urdhin e mjekut. Në paranojën e kapjes së çdo pushteti, të administratave, drejtësisë, të çdo shoqate dhe mundësisht të çdo individi, nuk mund të lejoj të li në ato pavarësi që kishte dhe urdhi i mjekut, i cili është një end i pavarur, i cili regulon marrëdhëniet me mjekët për licencimin, akreditimin e tyre dhe merr në konsiderat të gjitha ankimimet që bëhen për mjekët nga ato komisionit e ngritura me specialistë të mjekësisë. Por edhe këto don t'i marri në nënhyshëm, t'i marri në tutel ministria. Komisionet të bëhen dhe të udhëhiqen nga ministria. Ministria duhet të vlerësoj se sa milion gjoba do vehen për mjekët, se sa do hiqet licenca, e cila mund hiqet edhe deri përfundimisht, dhe duke bërë kështu një presion dhe shantazh të hapur mbi mjekët, duke ndërhyrë deri në ndërmjet kodit të punës dhe pambarësisë së urdhit të mjekut për të vendosur për dy punësimin. Bravo! Kjo bëhet për të dhënë armatën e mjekëve përfundimisht në shantazhin dhe pushtetin e qeverisë, për të kthyer ato në një garnizon partisë, për të thënë mjekëve heshtni, mos denonconi mungesat, mos denonconi mos funksionimin e sistemit, se për ndryshe penalizojeni me gjoba, me heqje licencash. Dhe një gjë tjetër skandaloze që duhet bëhet në këtë ligj është që thuhet të gjehet një orë puna, do marrë emrimin mjeku dhe pastaj do marrë licencën. Një gjë absurde që nuk ndodh në asnjë vend të botës, në asnjë kod etike të botës, sepse mjeku duhet të licencohet, të jetë mjek, pastaj të konkurrojë për punuar. E gjitha kjo bëhet për të thënë që kish menaxhimi i shëndetësisë, mos funksionimi i shërbimit ndaj pacientëve e ka fajin mjeku dhe ne po e mbajmë tutel. Nuk e ka fajin sistemi, nuk e ka fajin ministria. Nuk e kanë fajin qindra milionat e dhëna për koncesione, të cilat janë kish menaxhuar në mënyrë korruptive dhe të cilat po të përdoreshin, do ndërtoheshin më shumë spitale, qendra mjekësore
më shumë protokollet të reja mjekimi, më shumë aparaturat të reja. Por jo, fajn e ka mjeku, armiku i popullit, për të kryuar ato distancën mes mjeku dhe pacientit dhe për të thënë që ne i gjetëm armiku, ne këtë dhe mbajmë në kontrol. Mjeku nuk është armiku i popullit, si të drama Ibsenit, sepse me këto propagandë, anti-mjek, po bëjnë që mjekët të ri, ata armikët e popullit në thonjë sa të largohen për tecit e drama Ibsenit, dhe fatkesish një pjesë për të mos u kthyer më në këtë vend. Po, pa tjetër. E gjithë shoqëria jonë vuan, jo vetëm pacientët që janë smur, ne jetojmë në një shoqëri të smur, një shoqëri që vuan nga sëmundja e plagëve e para e shpopullimit, një shpopullim i rëndë, një plagë që po bën një hemorragji që po nuk ndal, nuk do mbyllet dot më dhe do rrocoj në një shpopullim të tmerrshëm, në një shkoptarizim të tmerrshëm. Vuan nga plaga e varfërisë. Një pjesë e madhe e shqiptarëve sipas të gjitha të dhënave nga organizma ndërkombëtar, por edhe në Shqipëri jetojnë me 5 dollar në ditë. Dhe kjo ndodh sepse është pasuruar oligarkia, e cila ka marrë kontroll të gjithë asetet, të gjithë resurset i këtij vendi për t'i ndarë me pushtetin. Janë parur që ndahen me pushtetin, ndërkohë që populli varfërohet dhe sklavërohet ekonomikisht në ekstrem. Nuk nxirret minimumi jetik, nuk nxirret pikërisht se nuk duan të tregojnë sa të varfër janë shqiptarët dhe sa duhet ketë në fakt njëri për jetuar, për të pas nevojat bazike të mbuluara në një ditë. Dhe prandaj shqiptarët vazhdojnë jetojnë me 5 dollar në ditë në varfëri ekstreme. Por t'i thonë stop të këtyre plagëve të rënda që kanë smur shoqërinë tonë, i gjithë populli opozitar, çdo person në Shqipëri që e ndjen bisupe këtë smundje, këto plagë, duhet të bashkohet revoltës së opozitës për të rrëzuar nga pushteti këto klik, këtë regjim oligarkiko diktatorial. Pas tash nuk kemi më autokraci, ne po shkojmë drejt diktaturës së hapur. Bravo! Të gjithë bashkë në rrugtimin final të opozitës, ne të la rëzojmë, të la hedhim nga proni këto klik që sillet si padronë shqiptarve. Fitore opozitës!